Како го оценувате политичкиот процес во Македонија во контекст на преговорите за имплементација на договорот од Пржино? Кеша дан се имплементими марвешје со шкон шум ваштир. Кеме и пар марвешје пар сферата на друшмета, цилат ариен, кушти ми што теми 5 минута ме 12, ndërkaq edhe afatet shkilen. Ja me mendimit se më shumë nga kjo përfiton VMR-ja, e cila me çdo kusht mundohet që sa më shumë ta shty afatin e implementimit dhe realisht nuk shoh ndonjë proces apo reformim thelbësor politik në lidhje me këtë marrëveshje. Кои се најсериозните прекршувања според вас на договорот од Пржино? Чештјат ме кјуќе, ме проблематикет е имплементимит марвеше за Пржино, скам филуар че нга нашкрими и сај. Јеми дешмитар се шума фата јан шкелюр дhe është një лешим сериоз. Duk isha potencuar edhe lëshimin serios më zgjedhja antarve të Komisionit Qytetror për zgjedhje. Deri më tani do duhej të zgjidheshin këto antar të cilët do të regulonin shumë çështje, posaçërisht në përpastrimin e listës zgjedhore deri në zgjedhjet e ardhshme. Dhe kjo ende nuk është arritur, për këtë problem e ka potencuar edhe Ajvo Oraf, apo ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni, i cili thot se lini gjitha çështjet anash të paktën zgjidhja këtë problem. Problemi i dytë që mund ta them është serioz në mos implementimin e marrëveshjes së Pergjinos ka të bëjë me mediumet. Ende nuk është marrë vesh, nuk janë marrë vesh grupet punojse se çfarë ligjesh apo çfarë rregullativash do të zhvillohen, do të implementohen, do të kemi për media, të cilat janë faktor kyç në realizimin e zgjedhjeve apo në informimin e qytetarëve në lidhje me zgjedhjet. Do kisha potencuar edhe një element që ka të bëjë me mos fillimin me punë në kohë të prokurore speciale Katica Janeva dhe kjo është një lëshim serios pasi që nuk e dim a do të arrijë ajo të jep rezultatet e para deri në para fillimit të zgjedhjeve që kanë edhe 4 muaj. Дали како е можно да се создават услови за слободни избори во април 2016 година? Sinqerisht kam shumë rezerva se do të kemi zgjedhje të drejta, fair dhe demokratike. Mendoj që edhe këto zgjedhje do të jenë në një farë mënyrë efikase, ashtu si që i quam Bashkimi Evropian, që do të thotë pa dhunë, por nuk do të thotë që do të jenë të lira dhe demokratike. Këtë e them pasi që nuk mendoj se do kemi kohë të mjaftuar për realizimin e reformave në sferën e Komisioni Qytetor Zgjedhor, që do të thot pastrimi i listës zgjedhore. Pastrimi i listës zgjedhore, për mendimin tim, ka më shumë punë se sa 4 muaj, edhe nëse deri më tani ka ndoshta më shumë se 10 vjet që nuk është pastruar, nuk besoj se kjo kohë do të jetë mjaftueshme deri në prill që të bëhet një ndryshim i tillë i madh. Prandaj mendoj se gjitha ndryshimet do të bëhen për pos zgjedhjeve do të kemi edhe në media, edhe besoj që do të kemi edhe ndryshime tjera, mirë po ato do të bëhen në mënyrë sa më sipërfaqësore, jo esenciale, për hir të kohës së shpejtë që duhet të zhvillohen zgjedhjet.